vite thirrën Kosova Republik, drejsa këtë parullë politike e këthyen në një emër zyrtar shtetror. Akti i deklarimit pavarësisë Kosovës dhe shpalljes saj shtet në 2008 shënon hapjen e një kapitulli të pakthyeshëm në historinë moderne të Kosovës. Kumti i këtij kapitulli është vullneti politik i popullit saj që Kosova të jetë shtet i pavarur dhe sovran, demokratik dhe i pandashëm. Ky kapitull duhet të mbetet i tillë, duke u mbrojtur politikisht dhe përforcuar në vazhdimësi nga të gjithë në secilin rast para çdo sfide. Shpallja e pavarësisë Kosovës këtu e 15 vite më parë ishte rezultat i shumë përpjekjeve dhe sakrificave të skajshme të popullit tonë shqiptar, si dhe i ndihmës e përkrahjes aq të nevojshme të partnerëve dhe aliatëve tonë ndërkombëtar. Krijimi i Republikës Kosovës erdhi pas 666 shekujsh të kaluara gjithsej në përburgje nga mirat burgosur politik, si që erdhi edhe nga gjeneratët të tëra mësimdhënësish që edukuan dhe shkolluan brezat të tërë në frym patriotike dhe adhë dashurie. Republika e Kosovës erdhi nga gjaku i dëshmorve dhe i martirve të rënë dhe i secilës jetë të dhënë për lirin e këti vendi, si që erdhi edhe nga kontributi atyre që i drejtuan dhe i zhvilluan proceset politike shtet ndërtuese deri në këtë ditë. Republika jonë erdhi nga lufta e lavdishme e ushtarëve të ushtrisë shqiptare të Kosovës, që me luftën e tyre të drejtë arritën të përfshin edhe aleatet ndërkombëtarë që më 1999 në ndihmuan të qlirohemi nga Serbia pushtuese. Ishin po këta aleat ndërkombëtar që më 2008 mbështetën po ata faktor vendor në koordinimin e gjitha tyre veprimeve të nevojshme politike dhe proceseve të domosdoshme diplomatike që kulmuan me shpallin e pavarësisë Kosovës në vitin 2008. Që nga atëherë, njësoj si edhe më përpara, partnerët dhe aleatët tonë kanë qenë të pandashëm në rrugtimin tonë të përbashkët, të konsolidimit të shtetit dhe të përplotësimit të subjektivitetit ndërkombëtar të Republikës sonë. Duke kujtuar atë ditë të ftohtë të 17 shkurtit 2008, teksa shënojmë ditëlindjen e si vjet me të shtetit Kosovës, 15 vjet më pas vazhdojmë të ndjejmë të rrahurat e zemrave të gjitha tyre që luftuan dhe punuan pra ditë, si që ndjejmë të rrahurat e zemrave tona se cilën ditë më pas nga gufimi i tyre prej ndjenjave të krenaris dhe të përbashkësis që na jep shteti ynë Republika e Kosovës. Si mund të përmendim sot të gjithë ata që suadim emrat? Është fjala popull që shënon dhe tregon të gjithë ata, të gjithë neve bashkë, pra populli si burimi ynë i secilit, si qëllimi ynë i të gjithëve. Lavdi të gjithë dëshmorëve të kombit dhe viktimave civile të rëna për liritë Kosovës, njohje dhe përkujtim të gjitha tyre që në panumër mënyra kontribuan për shtetin e Kosovës deri në këtë ditë dhe më tutje. Mirënjohje e thellë dhe respekt për partnerët dhe aleatët tonë që në secilën fazë të historisë së vendit tonë e ndihmuan popullin tonë nga shtypja drejt çlirimit e lirisë dhe nga pavarësimi drejt fuqizimit e zhvillimit. Gëzuar 17 shkurti dhe urime 15 vjetori i pavarësisë së Kosovës. Ju faleminderit. Falenderojmë kryeministrin për fjalën e tij. Tash kuvendit po ashtu do t'i drejtohen drejtuesit e forcave politike në kuvend. Po fillojmë me nënkryetarin e kuvendit, Saranda Bugojevci. Ndoqët fjalën e kryeministrit të Kosovës Albin Kurti në seancën solemne në kuvendin e Kosovës. Ne do të shkojmë në një hapësirë publicitare, ndërkohë që pritet lidhja drejt për drejt me Partinë Demokratike do të jetë në konferencë për shtyp zoti Sali Berisha.